Shoqata kulturore atletare Labëria krenohet me rrugëtimin prej 3 dekadash. Kryetari i saj, profesor Agonezha, promovoi mes miqve dhe dashamirësve në ambientet e fundjavë ndryshe, librin e tij ku tregon mes refleksionesh, rolin madhor që ka luajtur Labëria gjatë këtyre 30 viteve, ku ka mbajtur lart atletarin, frymën e unitetit kombëtar, si dhe ka punuar për ruajtjen dhe pasurimin e traditave, zakoneve, kulturës dhe folklorit të trevës e Labërisë. Dhe noli të madh që lit libri i thot ku lëngon Shqipëria zgjohet Labëria dhe kur të vdes të më përcidhi me këngë Labe. Ky libër në të vërtetë është një epope e tërë zhvillimeve të Labërisë, duke filluar që nga traditat historike të Labërisë, që me luftrat e saj shekullore dhe duke ardhur deri tek evolimi i tërë emrit të përmbajtjes të krijimit të shoqatës Labëria edhe deri në ditët e sotme. Shoqata Labëria ka qenë gjithmonë ndjeshme ndaj çdo fenomeni denigruese, shkatrues të vlerave të kulturës dhe identitetit kombëtar. Nesha mban qëndrim kritik sa i takon fenomeni të asimilimit të gjuhës shqipe, apo vendosje se emrave të huaj. Po asimilohet gjuha, po na humbet gjuha shqipe me tërë këta që kanë emigruar në përbëndet e ndryshme të botës, kam bërë një takim në Preshev me 100 grave vajza me emrin Vlora, sepse ka një tendencë të madhe këtu tek ne që të ndryshojnë dhe emrat, ndërsa Kosova ka një prirje tjetër që ato i ruan originalitetin e emrave të tyre. Njëkohësisht, autori Nezha promovoi edhe librin me poezi, Hën e Verbuar. Hën e Verbuar i flet atyre që megjithëse të gjitha këto zhvillimet që ndodhin në jetën e vendit tonë me këtë pasuri prallore, nuk jemi atje ku duhet të ishim, prandaj sigurisht e hëna megjithëse e kanë verbuar në kuptimin metaforik, ajo përsëri kërkon që t'u çeli rrugën me ndriçimin e saj. Shoqata Labëria e vlerësuar me titullin Deri Kombit tregon vëmendje duke zhvilluar aktivitete patriotiko-kulturore në degët e saj në rrethe, si dhe në mbar hapësirën shqiptare.